drejtoj popullit se s'ka, opozita do ta drejtoj popullit, do ta ndryshojmë. Ne po mundohemi ta drejtojmë. Ne si opozita, drejtoj Edi Rama 21 janarin. Ne me 27 janar, ne me 27 janar e drejtuam ne popullit dhe than, mos thyeni xhama, mos shkelni bajer, u munduam, kishim më shumë kishim staf për të përmbajtur njerëzit që të mos dunonin kryeministin. Po pse ju jeni të paaftë, ne jemi më shumë njerëz zonja kryemadhi, gjithë opozita për ta bllokuar.